Familje e Topi jeton në periferi të qytetit të Librazhdit. Zoti ka problem këtë. Gjyshe Minia jeton me dy nipat e mitur dhe nusën e djalit. Vendimi i qeverisë për të mos dalë nga shtëpia i gjeti të papërgatitur, pasi jetojnë në skamje. Gjyshe tregon se nuk ka asnjë njerëz që ta ndihmojë për të plotësuar nevojat e familjes. Ajo kërkoi ndihmë dhe mundi të sigurojë pak ushqime. Me sakrifica, çfarë të bëjmë? Çfarë të bëjmë? Se nuk është pa punë. Çuni shkret ka ikë ka ja tre javë na janë ka Greqia, na atje pa punë se është kështu si puna jonë, e ne vetëm Zoti do na ndihmojë ne. Pa mundësi për të furnizuar me ushqime, kanë edhe shumë familje të tjera në këtë zonë. Sa vete jeni familje? Ne jemi 4 vete në familje. Si siguroni të ardhët? Të ardhët vetëm në një ndime ekonomike, 20.000 lekë. Kjo është zgjidhje, po kjo është për momentin. Dijen ato tani lekët akoma si kemi marrë, për të më rënduam fëmijët, kërkojnë gjëra. 6.000 lekë vjetra nga ndime ekonomike, asgjëtitë. Kur dalin fëmijët, kur të gjenë kanaçën e ikur në gjë, si gjithë tjerët. Përgjegjësi social Recep Shaka pranë Bashkisë Librazhd u shpreh se kjo është vetëm faza e parë, pasi ndihmat për familjet në nevojë do të vijojnë derisa vendi të kalojë situatën e krijuar nga COVID-19. Ndaj me ushqim për personat në nevojë, të cilët kjo mendje sociale kohë më parë i jepte në mendje sociale, por me që duhen marrë masa që njerëzit mos jenë afër tashmë, shërbimi i ushqimit do të jepet në shtëpi. Deri tani në Librazhd kanë përfituar ndihma 70 familje në nevojë, kryesisht në zonat rurale, të cilëve bashkia u ka shpërndarë ushqime të gatshme.